Nesër është festa e Bajramit. Falenderimet i takojnë Allahut Madhërisëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. E nesërmja është festë. Festa është nesër, por çka do të thotë të qenurit festë dhe si duhet jetë festa? Nuk është festë për atë që vesh rroba të reja, e as për atë që krekoset me disa grosh dhe qindarka që ka me vete, por festa e vërtet është për atë që e ka frikë ditën e gjykimit dhe ja ka dronë dënimit të Allahut të Madhërisëm. Nuk është festa muzik, dëfrime e shëtitje të ndryshme, por festa është falënderim ndaj Allahut të Madhërisëm për mirësitë që të ka dhënë. Është paraqitje e begative dhe të mirave që Allahu i Madhërisëm të ka dhuruar, si dhe ecje në kordonin e besimtarve, lundrim me anijen e muslimanëve dhe solidarizim me brengat dhe hallet e tyre e asesi për ngjasim me mosbesimtarët. Çdo festë ka rregullat e saj që duhen ditur, andaj edhe festat e muslimanëve kanë disa rregulla që duhen ditur me do e mos, në mënyrë që të festohet konform dëshirës dhe vullnetit të Allahut Madhërisëm. Ngrënia në mëngjes. Në mëngjesin e Fitr Bajramit duhet ngrënë diçka në mëngjes para shkuarjes në namaz të Bajramit, dhe kjo bëhet si formë në nënshtrimit ndaj urdhrave të Allahut Madhërisëm, ashtu siç kemi bërë gjatë agjërimit, duhet të bëjmë edhe tani. Zekatul Fitri, apo siç njihet tek ne si fitret, kjo jepet për të pastruar agjërimin prej ndonjë lëshimi eventual që mund të ketë ndodhur nga agjëruesit, e po ashtu është edhe një dëshmi e solidarizimit me nevojtarët dhe me skamnorët, duke dëshmuar edhe njëherë shpirtin e tyre human dhe solidaritetin me njëri tjetrin. Veshja e bukur. Çdo besimtar duhet vesh rrobat më të mira që ka në këtë ditë, nga që është ditë feste, dhe me anë të kësaj nuk është për qëllim që të tregohet mendjemadhësi apo mburje, por qëllimi është që të tregohet mirësia dhe begatia e Allahut të Madhërisëm ndaj besimtarëve. Ndaj kjo bëhet në shenjë falënderimi ndaj Allahut të Madhërisëm për mirësitë e dhëna. Në lidhje me këtë, kemi edhe një transmetim nga profeti, paqja e Allahut qoftë me të, ku thotë se: me të vërtetë Allahu dëshiron që kur t'i jap mirësi dhe begati robit të tij, të shohë gjurmën e saj. Një prej mundësive të shfaqjes së gjurmëve të mirësive të Allahut Madhërisëm është edhe veshja e rrobave të mira, të pastra dhe parfumosja, e sidomos kur është fjala për një ditë fest. Kthimi tek njëri tjetri. Edhe kjo është padyshim një prej qëllimeve të festës. Andaj duhet që çdo besimtar të kthehet tek familja e tij, të afërmit, farefisi dhe fqinji i tij, duke e përshëndetur, duke i uruar për festë dhe duke haruar nga tresat, problemet dhe inatet e mëparshme. Festa është lidhje me prindrit, me të afërmit, me farefisin, me fqinjet, me bashkëqytetarët, me xhamatlinjtë e xhamisë, pra është lidhje në mesin e besimtarëve. Festa është gëzim. Festa është ditë gëzimi që duhet të manifestohet me gëzime dhe lumturi. Duhet të manifestohet me buzëqeshje, shaka, humor, me përkëdhelje, me lojra dhe me dëfrime të ndryshme, por që gjitha këto duhet jenë konform dispozitave, normave, rregullave dhe edukatës islame. Festa e Bajramit u përkujton besimtarëve ditën e gjykimit, ku të gjithë do të marrin pjesë, si të pasurit, të varfrit, të moshuarit, të rinjt, fëmijët, pleqt, gratë, pra që të gjithë besimtarët në mënyrën e tyre do të duhet i gëzoheshin kësaj feste. Festa është ditë dhuratash. To dhurata u takojnë të gjithë atyre që kanë agjëruar me përkushtim dhe shpresë në shpërblimin e Allahut Madhërisëm. Andaj duhen përgëzuar se me lejen e Allahut Madhërisëm do të jenë prej atyre që do të kenë korrur sukses dhe do të kenë arritur shpërblime të mëdha tek Allahu i Madhërisëm. Mirë për ata që e kanë nënçmuar këtë ditë dhe e kanë nënçmuar agjërimin. Padyshim se do t'u vi dita kur do të pendohen tek Allahu i Madhërisëm, pasi do të shohin se çfarë kanë vepruar dhe ku do të jetë përfundimi i tyre. Njerëzit, besimtarët, kur të dalin nga xhamia pas faljes së namazit të Bajramit, do të dalin të ndarë në dy grupe.
Grupi I parë janë ata që do të jenë të gëzuar në botën tjetër, ata që kanë fituar shpërblimin e Allahut të Madhërisëm e që do të thuhet nga Allahu I Madhërisëm: shkoni të falur, pasi jam ndarë I kënaqur prej jush dhe ju do të jeni të kënaqur prej meje. Grupi I dytë janë grupi I të humburve, të cilët do të kthehen duar bosh dhe do të festojnë kot, pasi mbi ta do të jetë dënimi I Allahut të Madhërisëm për mosagjërimin e tyre. Një prej të devotshmëve, një ditë po kalonte pranë disa njerëzve që I kishte gjetur duke u dëfryrë gjatë festës dhe me këtë rast ju tha: nëse e keni kryer mirë agjërimin, atëherë në këtë mënyrë nuk falenderohet shpërblimi. E nëse gjatë Ramazanit nuk vepruhet si duhet, atëherë këto sjellje nuk u takojnë atyre që të mëshirshmin e kanë hidhëruar. Omer ibn Abdulazizi kishte parë disa njerëz që po garonin me kuaj dhe devet e tyre pas perëndimit të diellit. Teksa po zbrisnin nga kodrat e Arafatit, u tha: nuk është fitimtar ai që arrin I pari duke shpejtuar, por fitimtar është ai që faljen e ka merituar. O musliman, dalu për një çast dhe mendo mirë. Ndalu dhe shiko se sa njerëz kanë falur namazin e Bajramit kaluar pranë teje, ndërsa sot nuk janë askund. Ku janë ata? Ku shkuar? Për ku udhëtuar? Andaj mendo mirë. Ndërsa Ebu Atahje, një prej asketëve dhe modestëve të njohur, thot: sa prindër ka befasuar vdekja me fëmijët e tyre, e sa të tjerë koha I ka heshtur. E sa të rinj të zellshëm kemi takuar që nga familjet e tyre shpejt janë ndarë, për luftë janë nisur me luftëtarët, ndërsa tani ushqen nata me ftohtësinë e saj. Atë e goditi ndarja me shigjetën e saj, dhe tani janë bërë prej të kaluarve. E çka është me mua që shoh njerëz të pakujdesshëm, thuaj se zemrat e tyre janë të pamposhtura. E shitën kënaqësinë e Allahut për këtë botë, edhe pse e dinin se është kalimtare. Kur të zgjohen për si luanët që kanë fjetur të tharë nga uria. Pamja e tyre mahnit syt, por fundi I tyre do të jetë mërzia. Nesër do të marrësh shpërblimin. Nesër do të marrësh çmimin e asaj që ke punuar. Nesër do të gjesh vlerësimin e veprave të tua të shkruara në regjistrat e engjëjve. Andaj ki kujdes se çfarë do të shkruash dhe përgatitu për festën tënde të madhe. Përgatitu për festën kur të kesh fituar, me lejen e Allahut të Madhërisëm, si shpërblim kënaqësinë dhe faljen e Tij. Në lidhje me këtë, Allahu I Madhërisëm thot: secili njeri do të shijojë vdekjen, e shpërblimet tuaja u plotësohen ditën e Kiametit, e kush I shmanget zjarrit e futet në xhenet, ai ka arritur shpëtim, e jeta e kësaj bote nuk është tjetër veç një përjetim mashtrues. O Allah I Madhërisëm, pranoj veprat tona, sepse Ti je I gjithdijshmi dhe I plot fuqishmi, dhe na fal neve, o Allah I Madhërisëm, sepse Ti je falësi dhe I gjithmëshirshmi. O ju agjërues të ndershëm, ju lënë në përkujdesjen e Allahut të Madhërisëm, sepse atë që Allahu I Madhërisëm e merr në përkujdesje nuk ka mundësi të devijojë e as të humbas. Qofti lavdëruar agjërimi juaj dhe adhërimi juaj dhe përgëzimet e urimet për atë që keni bërë për veten tuaj. Po ashtu, duhet ju përkujtoj me një ajet të Kuranit, në të cilin Allahu I Madhërisëm thot: e atyre të cilve u priu e mbara nga ana jon, do t'jenë larg Tij, xhehenemit. Ata nuk do ta dëgjojnë as zhurmën e Tij, dhe ata do t'jenë përgjithmonë të kënaqur me atë që dëshirojnë vetë. Ata nuk do t'i shqetësojë ajo frika e madhe, dhe do të presin engjëjt duke I uruar. Kjo është dita juaj që ju premtohej. Allahu I Madhërisëm na bëft neve dhe juve prej tyre, dhe po ashtu e lusim Allahun e Madhërisëm që t'na I pranoj veprat tona, pasi ai është I gjithdijshmi. Gjithashtu e lusim Allahun e Madhërisëm që përshëndetjet dhe selamet tona
të jenë për profetin tonë, paqja e Allahut qoftë me të, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe për të gjithë ata që pasuan dhe pasojnë traditën dhe fjalët e tij mbi dije dhe njohje deri në ditën e gjykimit.